vitin që në ndorin që shkoj tërmet Tirana mesin e natës kur të gjithë ishin në gjumë në Shqipëri. 51 njerëz humbën jetën. Dy familje të tëra, prej 8 personash vdiqën kur shtëpia u shëm. Të gjithë I kemi dëgjuar historitë e tyre me dhimbje në zëmër. Një çift I ri që ishin gati për të martuar. Një nën që vdiq duke u përpjekur të mbronte vajzën e saj. 10 familje hapën shtëpit për ata që mbetën pas tre. Kur ne shkuam aty, gjithë vendi ishte në zi, por gjithë vendi u mobilizuar për të shëruar atë që kishte ndodhur, për t'i dhënë streh atyre që humbën. Gjithçka, qindra shqiptar dolën vullnetar duke punuar natë e ditë. Kjo është një histori humbjeje, por edhe një histori heronjsh. Është një histori solidaritet midis vetë shqiptarëve dhe midis europianëve. Brenda disa orësh, mbas tërmetit, ekipet e para të shpëtimit filluan të vinë në Shqipëri nga vendet europiane. 200 zjarfiksa, italian, rumun e të tjerë filluan të gërmonin në rënoja për të parë për të gjetur të mbijetuar. Menjëherë aktivizuan mekanizmin e mbrojtjes civile evropiane dhe në ditët e ardhshme ekspertët tanë dhe inxhinierët tanë mbritën në Shqipëri për të bashkërenduar operacionet dhe vlerësuar dëmtimet. I gjithë bashkimi evropian u mobilizua për një vend që është në zemër të kontinentit tonë dhe që unë shpresoj dhe jam e bindur një ditë do të jetë edhe pjesë e bashkimit tonë. Populli I Shqipërisë e di se ata e kanë vendin në familjen tonë europiane tani më shumë se kur. Solidariteti nuk ka ardhur vetëm nga bashkimi evropian. Sot, me këtë pjesëmarrje kaq mbreslënëse, ju tregoni reagimin e fort të komunitetit ndërkombëtar ndaj thirrjes së Shqipërisë. E gjithë bota është mobilizuar në mbështetjen tuaj. Nga Malizi deri në Kanada, nga Turqia deri në Izrael, nga Zvicra deri në Shtetet e Bashkuara. Ne kemi parë ekipe shpëtime serbe dhe kosovar që punonin krah pas krah për fqinjët e tyre shqiptar. Ne kemi parë këtë për te I çdo ndarje politike. Ballkani Perëndimor është bashkuar në solidaritetin e vetë dhe solidariteti mund të shpëtoj jetë. Në fakt, solidariteti ka shpëtuar shumë jetë në Shqipëri. Ditën mbas tërmetit, ekipet e shpëtimit nxorën nga rënoja 49 persona. Një familje tjetër etër u gjet në rënojat e shtëpisë, mbuluar me një shtresë të trashë pluhuri, por ende gjallë. Dhe kjo ishte ndodhi në saj të mobilizimit ton kolektiv. Por kur pluhri zuri vënd, mobilizimi ndërkombëtar nuk pushoi. Tenda ushqime filluan të mbrinin. Pas tre muajsh dramatik, shumica e njerëzve që mbetën pas tre janë kthyer në shtëpitë e tyre dhe kanë gjetur një strehim të ri. Megjithatë, nevojat e Shqipërisë janë shumë të mëdha dhe duhen të adresohen me urgjencë. Mijëra shtëpi private duhen rindërtuar, shkolla, spitale duhen restauruar me qëllim që të fillojnë përsëri të vinë nxënësit, pacientët, biznese janë shkatruar, vende pune të reja duhen krijuar. Kostua e rindërtimit është vlerësuar të jetë e barabartë me 1 miliard euro.
është e qartë se veç Shqipëria e vetme nuk mund ta përballojë këtë barrë. Kjo është arsyeja pse jemi mbledhur të gjithë sot këtu. Sot ne i premtojmë popullit shqiptar se jemi aty për një kohë të gjatë. Ne premtojmë se solidariteti jonë do të vazhdojë të jetë po aq I fortë sa që ishte në orët e para pas tërmetit. Ne angazhohemi që të angazhohemi në kohë për rindërtimin në vazhdimësi. Zonja dhe zotrinj, askush nuk mund të ndjej, askush nuk mund të plotësoj bërshllëkun e atyre që kanë humbur. Megjithatë, ne mund të ndihmojmë Shqipërinë ta fillojë nga e para. Së bashku mund të ndërtojmë shkolla, spitale, të standardeve më të larta të sigurisë dhe të shkencës. Bashkë mund të përforcojmë aftësitë e Shqipërisë për emergjenca civile. Së bashku mund të bëjmë vendin tuaj më të fortë se ç'ishte më përpara. Kjo konferencë shënon fillimin e bashkëpunimit ton për rindërtimin e Shqipërisë. Në javët që do të dhe muaj që do të vinë, do të vazhdojmë të punojmë së bashku, do të sigurojmë që angazhimet tona të plotësohen plotësisht dhe në kohë, dhe gjithashtu që investimet tona të kenë ndikimin më të madh në terren, në transparencë të plotë dhe në llogaridhënie të plotë. Por pikë së pari, duhet që të ndihmojmë për të plotësuar nevojat shumë të mëdha të vendit. Institucionet Europiane dhe shtetet anëtare kanë marrë një angazhim të fortë. Komisioni Evropian vetëm ai angazhon 100 milion euro për rindërtimin e Shqipërisë nga buxheti I Bashkimit Evropian. Dhe kjo është për te 15 milion që unë I bëra të njohura në dhjetor, ku nuk përfshien kontributet e shteteve tona anëtare. Unë ju ftoj të gjithëve të kontriboni dhe të ndihmoni Shqipërinë që të ngrihet në këmbë shpejtë.